sigurisë në veri të Kosovës. Para një viti e patëm rastin në Banjsk, e cila bëri shumë ndryshime në dialogun politik edhe në Bruxelles, edhe në tër fjalorin politik ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Është një nivel tjetër ajo, përderisa të mos kemi një marrëveshje të fundit për normalizim ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, gjithmonë do të kemi shqetësime të sigurisë. Por, përderisa e kemi Kforin dhe Uliksin këtu, nuk shoh kërcënime të menjëhershme të sigurisë. Mendoj, kanë ndodhur disa arrestime në Mitrovicën e Veriut kohëve të fundit, dhe çfarë do supozimi për sjellje të pahishme duhet që të hajtohet deri në Holësi, si në çdo shtet tjetër demokratik në Evropë. Po ju, ambasador Hagrif, si e shihni ju situatën e sigurisë në pjesën veriore të Kosovës? Pajtohem me ambasadorin suedez, qartazi, ka çështje që vihen pas here, për mënyrën se si.